Torinjet biznes ishte tema që sot u diskutua në kampusin e Universitetit AAB në Ferizaj para studentëve të këtij universiteti. Ish studentët e AAB-s, tani pronar të bizneseve, treguan sfidat në për të cilat kanë kaluar gjatë krijimit të bizneseve që tani i udhëheqin. Po, tash erdha te pjesa kryesore ku secili ndërmarrës ka më përball, te vendimi, a me marr rrezikun apo jo. Sekreta ajo që e dallon një ndërmarrës është rreziku që e merr. Edhe unë kam pas dy mundësi. Njëra mundësi ka qenë që me lënë këtë idenë të me krejtë anash, edhe me vazhdu somatologjin që ishtë të më shkur shumë mirë, edhe e kisha një zgjidhje tjetër, me vazhdu me bu këtë që po manin zemra me bu, këtë idenë të me dhonë jetë, ndërku me vazhdu studimet në degën ekonomikut, ku edhe u lidhë kësi profesion, në kolegjin AAB. Ka qenë deri tash një për vendime ma shtira që e ku morë, po deri tash është tregu i duhen. Roli i mi parë ka qenë vetëm si informuese për gjatë dorëzimit fëmijëve. Po ka në prindrit mi marë fëmijët, unë vetëm i kam më informu mësuse se për cilin fëmijë në ardhë. Mirë po për kundra si nuk ka ndimu shumë që sësët si menagjire, mi kuptu rolin, mi kuptu nevojat e se cilës punëtore edhe me ditë komunikimin si ta kemi në to. Donat Regja, profesor në Kolegjin Universitar AAB, duke folur për ndikimin e bizneseve në Kosovë, tha se shteti nuk është duke përkrahur fare bizneset e reja. Regja shtoi se në ekonominë kosovare mungon industria e prodhimit, gjë që sipas tij po ndikon në papunësi. Kur kemi na produkte më shumë, kur kemi shërbime, kur kemi biznese më shumë, kemi një import më të vogël që na tash vetëm jemi natë kemi atë problem që kemi një import tepër të lartë krahasim me eksportin. Domthonë rritja e numrit të bizneseve ndikon pozitivisht ashtu edhe në eksportin e vendit. Mirë po, hapja këtyre bizneseve jo gjithmonë është e lehtë. Pse? I këtu i kam përmend disa probleme që bizneset në Kosovë ballafaqohen tani. Një është mungesa e mbështetjes për kompanitë e reja ndaj shtetit. Domthonë shteti nuk i mbështet sa duhet bizneset e reja. Në këtë takim mushtruan nevoja për organizime më të shpeshta të kësaj natyre në mënyrë që të rinjët të motivohen për krijimin e bizneseve.